dita e sotme e parlamentit është dita e faqezi Edvin Kristaq Ramës dhe dita e fatzi Xhaf Drogës. Xhafaj Drogës dhe faqezi Rama mashtruan dje, ashtu si shot populli, si dera, si të paftyr, kombin shqiptar dhe komunitetin ndërkombëtar. Ky faqezi për të mbrojtur vllaun e tij, Olsin, Gënjevi u bë dhe krye eksperti i zërit dhe deklaroi Breda Nats se ajo është një audio e montuar. Sot ky faqezi për t'i shpëtuar kësaj ka ndërmarrë një akt terrorist ndaj dëshmitarit X që e pat. Po harron ky faqezi se zinxhiri i dëshmitarëve është i pafund dhe provat janë absolutisht autentike, kështu që s'ngelet gjë tjetër veç se shqiptarët, të cilët ky mashtroi dje në mënyrën më të paskrupullt, më të shpërftyruar, ta krejnë nga zyra, ta hedhin në lan si një kalbësirë që po qelb Shqipërinë dhe Ballkanin.